Mix and Shake on air. Me Adeli mikthyer në studio dhe është ai moment i famshëm ku ne zgjedhim që të dalim nga studio në një lidhje direkte dhe këtë herë me Z dhe figurë patjetër. Kemi zgjedhur që të kemi dhe kemi aktualisht Kristanon, i cili është një nga artistët, le të themi më të njohur të muzikës në Shqipëri, por që ka zgjedhur që të largohet nga Shqipëria. Kris, përshëndetje. Përshëndetje edhe nga unë, Kris. Okay, një nga normalit. Përshëndetje Eral. Artistët e mirë. Kështu e mendojmë ne. Faleminderit. Okej, shumë bukur. Alma është gjithmonë modeste në prezantimin e ftuarëve tan, Kris, por unë di të them që gjatë intervistës ne do të zbulojmë shumë, le të themi, ndër projektet tua të ardhshme, sikurse do jetë pjesëmarrja jote në The Voice UK, por gjithashtu edhe projektin më të fundit, cilin ti ke lançuar jo vetëm një javë më parë, diçka e tillë me Don't Go, dhe le të themi ka arritur 32,000 views, dhe kur flasim 32,000 janë real, ndryshe nga 32 milionë që kemi në Shqipëri. Po normalisht se blesh 32,000 nuk ja vlen. Së pari në thuajsi e? Fakti jam shumë mirë këtë periudhë. Normalisht me shumë punë, me shumë gjëra, busy, po kjo gjë më pëlqen, e kupton? Kam më mirë kohës busy dhe të kem shumë gjëra për të bërë se sa të jem i qetë dhe mos kem asgjë. Jam njëri që mërzitem shumë shpejt. Ndihem boring shumë shpejt. Kështu që më pëlqen kjo klimë që këto kohë ka filluar, po ngrihet avash-avash dhe jam jo po ndo një koncert, jo po në studio, e ke parasysh në punë, normalisht. Kris, si është jetesa tashmë që është vendosur në Londër, nga Tirana në Londër, besoj se kafeve të Londërs nuk është i jep aq shumë mundësinë sikur se mund t'ia japësh kafeve në Shqipëri që qëndrosh gjatë. Është vështirë tashmë jetesa dhe menaxhimi i saj aty? Kafe më të mira se ato në Tiranë nuk ka, sepse aty qëndron po deshe edhe flet gjumë, edhe e ke parasysh është je në rregull, është spija jote. Ndërsa në për këto këtu, okay, sërse edhe i frekuentoj shumë, më kupton, sepse këtu ikën koha shumë shpejt, nuk e kuptoj pse ndodh kjo, po këtu ikën koha jashtëzakonisht shpejt. Je angazhuar me studime, me muzikën, me një punë tjetër përkohësisht? Po në fakt në fillim studiova për inxhinieri muzike, inxhinieri studio soundi etj. Ju provën profilin? Normalisht edhe punoj, menaxhoj pjesën online të Gap Inc, është brand veshjesh. Mhm. Nëse se keni idenë. Po. Edhe kohët e fundit pasi kisha një studio, një home studio në shtëpi, domethënë, ndërtova një diçka të time në jashtë shtëpisë me disa bashkëpunëtor. Ku edhe mund të jem më relaksuar, mund të bëj muzikën time, mund të bëj çdo gjë aty, e ke parasysh? Mirë, unë do të ngacmoj tek dera mami që mos bëj zhurmë. Dua të ngacmoj pak për The Voice UK tani, sepse ne dim nga një artikull që lexuam për ty që ti i ke kaluar pjesën e provave me sa di? Po. Dhe audicionet. Dhe aktualisht në çfarë raporti je? Shifet e një si funksionar, unë kalova aty janë, duke të janë gjithsej edhe dy faza tjere, unë kam kaluar dy. Faza e parë ishte ne shkonim aty, këndonim unplugged, me diska me një kitarë, me piano, zgjodha piano, sepse diti bje piano, së kitarës nuk ti. Okay. Që e kalova këtë fazë, faza e dytë ishte me një demo, me një bazë muzikore si bje. E kalova edhe atë fazë, tani jam në fazën e tretë. Ndërkohë që ne jemi duke bërë prova, unë do më thënë duke qënë se kam edhe studion time i bëjo aty, edhe sërse, do më thënë, vetëm kur janë ato prova general, jemi duke bërë prova për fazën tjetër, për fazën e tretë. Në momentin që kaloj këtë fazë, edhe tjetër në tërë jemi në blind auditions. Okej, okay. Ne e njohim pak këtë fazën kjo, edhe nga The Voice. Ti me sy unë tënë si e shikon vetën, do arish në blind auditions? Unë. U t'ju them të drejten, ka këngëtar aq të mirë, sa nuk do doja të arrija, po gjithsesi, po, atë shpresoj edhe unë, se kush është ai që nuk e do, po, ideja është që ka disa zëra fantastik, nuk e keni idenë. Okej, okay, nuk po them, në Shqipëri, sepse në X Factor kam qenë, ka pasi, është zakonisht zëra bukur, e ke përshë, po shof që sa po vinë edhe po evolon, edhe se keni idenë, kam zëra që thjesht kam thënë, okej, okay, s'po merre më me këtë punë.
Po lë. Mirë. Jan super zëra, super vokale. Në realisht unë do të sukses. Normalisht unë do mundohem. Edhe më optimist për këtë pjesëmarrje, po un kam edhe një pyetje të fundit, nëse më lejon, dua të më thuash nëse ne do të kemi mundësinë që të kemi në Shqipëri pas kësaj eksperiencë. Pra si e shikon, le të themi, karrierën tënde në perspektivë, do qëndrosh aty apo ka një mundësi që të kthesh në Shqipëri dhe të jesh një ndër artistët tanë të preferuar? Ose mund të bësh karrierën dhe aty dhe ne sërish do të duam. Po, po, shife që fandot, shife si e shofë unë këtë pjesën e karrierës. Unë, edhe kështu duhet jetë në fakt. Për mua si artist nuk ka kufi, e kupton, nuk ka lidhje sepse unë bëj një far e më i këtu apo tjera e tjera edhe nuk do bëj më këngë shqip. E kupton, e ke fundit unë jam shqiptar. E ke parasysh. Gjithmonë do ketë këngë shqip nga unë, gjithmonë do ketë angazhime në Shqipëri nga unë. Unë Shqipëri, okay, nuk kam familjen, po kam miqt, shokt, kujtimet e çfarë do të gjë tjetër. Edhe normalisht që çfarë do të gjë që të ndodhi, për shembull YouTube-i funksionon të gjithë botën. Unë do fus këngë shqip aty, do fus këngë tuaja, nuk ka lidhje. Pastaj varet nga çfarë lloj kontrate dhe çfarë lloj menaxhimi të bie të përzgjedhë, shoh se ai nuk më lejon mua që unë të bëj më këngë shqip, okay. Është po unë kam tentuar edhe po tentoj gjithmonë që të jemi pavarur. E kupton, mos të kem të bëj me asnjë label, me asnjë gjë sepse okay. Shkelen jashtëzakonisht të drejtat. E kupton, shkelen jashtëzakonisht të drejtat. Edhe kjo është ajo pse unë kam qenë gjithë këto kohë për shumë vite, jo për disa në fakt. Kam qenë pa angazhime nga ana e të lançuarit muzikë. Kam pas live, për shembull unë këndoj tek është pabi i Besnik Saçiut, është i Ati Iritës, edhe është një atmosferë jashtëzakonisht e bukur. Ne këndojmë shqip aty. Domethënë you don't go. Okay, kjo ishte anglisht, por kënga e dytë që do sjell tani duhet shqip. Në rregull, ne jam zbulur diçka nga kënga e fundit. Do na këndosh diçka të shkurtër? Jo nga kënga e fundit, unë do doja diçka nga Don't Go, se dhe regjia po na kërkonte, tha nëse mund na performosh diçka të shkurtër, kuptohet. A mendoni se do ishte mirë të performoja unë tani? Okej, ti tani je ti veten. Po, nuk besoj se është mirë të performoj tani. Okej, në rregull. Po, do kemi momente plot, edhe sepse po ndihem shumë mirë në këtë klim me ju këtu. Do kemi momente plot ku do performojmë edhe do bëjmë diçka, jo për momentin. Tani për këngën e re që po flisnim. Po. Sorry. Për këngën e re që po flisnim. Është shqip, siç e thash, besoj se do të shumë mirë. Videoklipi është një ide super ide realizimi, ose nuk e kam bërë përpara, po një miku im i cili po e punon është në Amerikë, është amerikan. Unë nuk do kem të bëj pjesë fare në videoklip, thjesht do jem dy aktorë amerikan, cilët do luajnë me njëri tjetrin. Unë thjesht do jem audio tyre. Nuk është përdorur në Shqipëri, nuk e di çfarë ka ndodhur tani në Shqipëri, është përdorur, më duket edhe në Shqipëri, po mua më duket si ide interesante. Sepse po i thoja se çfarë do bëjmë, nuk e di, diçka ndryshe, thau Krist, mos u fut fare, tha. Nxjerr dikë më të bukur se ty aty, tha, do të jesh okay. Mirë, jo, mbetet për t'u parë. Realisht ne të urojmë suksese dhe pse jo, në momentin që je në Shqipëri, ne të presim që të na vizitosh në studio. Po, patjetër që do vi, patjetër se ne kemi fol, po nuk kam pasur unë atë. Mundësi. Po unë do vi, do ta frekuentoj, okay. Po do ta frekuentoj Shqipërinë këto kohë. Se edhe disa koncerte dhe disa gjëra tani. Kështu që po, patjetër pse jo, me gjithë qef. Okej, pra Chris, ne të falenderojmë për këtë intervistë. Le të themi disi e shkurtër sepse mund zgjatim më tepër kur do të kemi sigurisht pjesë studios tonë. Ne të falenderojmë edhe një herë dhe shumë sukses në karrierën tënde që sapo ke startuar andaj. Patjetër nga ne suportin do e kesh gjithmonë. Do përshëndesim. Jam unë që ju falenderoj jashtëzakonisht shumë. Mirupafshim. Ciao.